Figjan kafe është pjesë e çdo mëngjesi, çdo takimi dhe pothuajse çdo bisede mes shqiptarëve. Por sa dim vërtet për ato që pinë çdo ditë, si dallot një kafe cilësore dhe çfarë fshihet pas një ekspresi perfekt. Për të folur rreth kësaj dhe më shumë, kemi në studio Mario Buci. Mario, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që erdhe, është kënaqësi. Mirë se u gjeta. Atëherë, për të gjithë ato që nuk të njohin, ti je ekspert në fushën e kafes. Patjetër. Na trego pak më shumë, si lindi, si nisi kjo? Lindi si një kafe pirës në fillim. Realisht ka nisur në shumë herët në vitet 90, kur unë jetoja në Greqi. Aty profesioni që unë zgjodha ishte në shërbim dhe nga shërbimi pastaj filloi dhe ky trendi i bareve, të bëheshe bartender, ato shishet që hidheshin në ajër. Pra ishte një gjë shumë e lezetshme dhe e cila për shkak të gjatësisë nuk më lejonte të kaloja në nivelin e bartenderit, ai që bënte koktele, dhe më kalonte më shumë te pjesa e kafes. Dhe kjo ishte arsyeja pse unë zgjodha kafen deri diku në një formë dalje nga situata, po të qenurit brenda në sektor. Dhe aty zbulova që kafja ka 1001 gjëra të cilat kur shkon dhe kur hyn brenda thellë në botën e kafes është një botë e tërë, është një alfabet i ri. Kur e kuptove që këtë nga një kafe pirës i rregullt, kur e kuptove që këtë ta kthesh në një rrugtim profesional? Profesional tamam e kam filluar në vitet diku në 97, 98, që kam qenë pjesë e një seminari në një kompani braziliane të Ipanemas. Aty shikoja gjëra të cilat nuk i dija se çfarë ishin, po dukeshin kaq interesante sa bota u bë më e bukur, u bë më profesionalisht flasim, dhe kur shikoje disa element të kafes, thoje, wow, pse kjo është botë e kafes? Si ka mundësi? Aty ku ti mendoj që ishte vetëm një kafe e ftohtë ose një kafe e ngrohtë, ajo brenda kishte dhe disa elemente të tjerë që ishin elementet artistik. Që unë jam pjesë artistikës së kafes, që bëj këto lulet në cappuccino, dhe ajo të tërheq kaq shumë sa ti edhe natën në gjumë rri dhe mendon dhe thua pse se bëra ato natë. Dua të zgjohem herët, të vete ta provoj, ta bëj prapë nga fillimi. Sigurisht ka kosto, sepse do jetë qumash, do jetë kafe, pa eksplorimi për atë që do të bësh është edhe me kosto. Kështu unë fillova deri diku të hyj në botën e saj, në botën e kafes. Ishte shumë e bukur. Imagjino, ti bën një kafe dhe rri shikon mimikat e atij që e konsumon, dhe kur ka një gjë që nuk shkon, konsumatori menjëherë e tregon. Pra me një mimik të vetme, pra prish buzët ose ja bën kështu, pra ti ke kuptuar që është një body language që ti e kupton se çfarë ke bër, ose akoma më mirë, celulari. Kur ti bën një produkt shumë interesant, celulari direkt bën foto dhe ke marrë një energji dhe një vibe shumë interesant dhe vazhdon bën akoma më shumë. Nga ato që ke bërë ti, ke parë ndonjëherë klient që janë shtrembëruar ose s'u ka pëlqyer? Po, më ka rastisur një herë. Kam qenë një herë gjatë gjithë rrugtimit që mbaj mend unë se ishte shumë ashtu, ishte e rrezikshme deri diku. Ishin një familje nga Kosova. Kam qenë në një vend në Durrës në fakt. Ishte një familje nga Kosova dhe kërkuan 5 cappuccino. Të cilat këto cappuccino i bëra të bukura me lule, interesante, dhe unë që isha vetë dhe gëzoja, thash, wow, sa e bukur ishte kjo, një tabaka e bukur, e pastër, dhe prisa tani reagimin nga këto persona që thoshin, wow, të lumshin duart, ose të paktën një fotografi, një gjë, dhe pash një reagim, na falni, këto nuk bëjën. Dhe thash shumë, pse çfarë problemi ka? Janë shumë të ftohta, e dua më të ngrohta. Dhe aty thash, hyra në profesion dhe thash, më falni t'ju bëj t'ju kërkoj diçka, thash, t'ju mësoj pak diçka për çështjen e qumshit. Nëse unë e nxef më shumë këtë qumësht, që është ultra high temperature, pra është një qumësht UHT,
atëherë unë do hap substanca, do hap proteina të djegura, do t'i djeg ato, pra unë do ju bëj dëm. Dhe tha, jo ne kështu e pim dhe aty mbaroi çdo gjë, ata kishin drejtë, unë isha gabim. Ajo ka qenë një nga situatat e mia më të vështira, sepse bëra një gjë shumë interesante, shumë e bukur, por donin atë të konsumojnë atë produkt i cili ishte edhe problematik, me qumë shumë të nxehtë. Me që përmendëm Kosovën, kush e bën kafen më të mirë në të gjithë vendet e botës dhe ne shqiptarët në çfarë vendi rënditemi? Në vitin 2012 më duket, Kosova ka marrë çmimin e parë për kapuçinon më të mirë në botë. Ka qenë një gazetare e Yahoo-s, si thonë, website-it Yahoo, e cila bëri një tur të gjatë gjithë botës dhe vendosi që në Kosovë të merrte çmimin, të jepte çmimin e parë si një nga vendet me kapuçinon më të mirë dhe më të shijshme. Pse? Dhe arsyetimi ishte kjo. E keni parasysh ne në Shqipëri ose edhe në Itali, njerëzit ose personat që punojnë brapa barit, ka gjithë secili guston e vet dhe idenë e vet. Dhe të flasim për Shqipërinë. Në Shqipëri, në një lokal ose le ta zëm Tiranën, shko në një lokal dhe thua më bëj një kapuçino. Do të sjellin kapuçino me bustinë. Në një vend tjetër ta sjellin me tollombace, pra me fluska. Në një vend tjetër ta sjellin me qumësht të ftohtë. Në një vend tjetër ta sjellin të djegur. Në një vend tjetër ta sjellin të ftohtë. Pra ka 500 lloj kapuçinos. Por theksonte ajo zonja, nuk kam mbaj mend emrin, kërkoj ndjes, theksonte që në Kosovë, kudo që shkova, në një bar kafe, në një restorant, në një pikë karburanti, në një vend që shkruante kafe, ishin të gjitha njësoj. Dhe kjo ishte shumë interesante për një vend si Kosova të marrë një çmim të tillë. Po vendet tjera të botës si rënditen, Shqipëria i herë? Shiko, ne nuk rënditemi në asnjë vend, sepse ne kemi, siç e thash pak më parë, ne kemi problem të konsumit. Ne konsumojmë kafe me një produkt për shembull kapuçino marr për bazë. Ne jemi në vend as nuk përfillet se kemi disa lloje të këtij produkti. Pastaj, nëse do flasim për kafen, se kush është vendi me më shumë konsum, sigurisht është Finlanda. Është me 13 kg për person në vit. Ne nuk është se kemi kaq shumë konsum kafeje në Shqipëri. Ne kemi diçka tjetër. Ne kemi ndënjen më të gjatë nëpër kafe. Dhe prandaj e kam thënë shpesh këtë që kur ishim në karantinë dhe ishim të mbyllur gjithë brenda, bëra një status dhe thash përfundimisht kush është vesi që ka njeriu shqiptar? Është të pi kafe apo të dali për kafe? Dhe realisht ishte të dali për kafe. Si mund ta dallojmë ne kur me që jemi tek Shqipëria? Si ka ndryshuar kultura e kafes në Shqipëri ndër vite? Goxha ka ndryshuar, nuk është më siç ka qenë më përpara, më pra ka qenë një espresso ose një kafe, një macchiato, ose kafe ujë, kurse tani ka ndryshuar, tani kanë hyrë në lojë edhe kafet e ftohta, kanë hyrë në lojë kafet me shurupe, kanë hyrë në lojë disa mënyra të reja të bërjes së kafes, siç janë për shembull kemi në për lokale që mund gjejmë cold brew, mund të gjejmë V60, V60. Këto janë mënyra të bërjes së kafes ndryshe. Kemi ekspresat e ftohtë, pra freddo espresso, freddo cappuccino, kemi ice latte, kemi flat white-in pastaj në të ngrohtë, kemi cappuccino. Pra ka ndryshuar goxha, nuk është më ajo tipologji dhe ajo mënyrë të konsumuarit të kafes, siç ka qenë dikur, një kafe turke, një ekspres edhe një macchiato dhe kaq. Si mund ta dallojmë ne një kafe të thjeshtë nga një kafe cilësore e mirë? Tani, një kafe e mirë do të duket automatikisht nga çmimi. Pra, nëse në një bar janë dy lloj kafesh. Njëra është me një çmim, le ta themi 80 lek, kurse tjetra është 1.2, 120 lek. Do kuptojmë që ajo që është 120 lek e ka një arsye pse. Dhe arsyeja është shumë e thjeshtë. Kafet cilësore gjithmonë janë më të shtrenjta. Dhe flas jo për prej vendit se ku bëhet, sepse po të shkojmë në aeroport ose po të shkojmë në për qendra tregtare, sigurisht do ta kesh kafen më të shtrenjtë. Por flasim për ambientet që kanë 2 ose 3 lloje kafesh të ndryshme dhe njëra nga ato rastisht jetë më e shtrenjtë nga të tjerat. Arsyeja është sepse kafet e shtrenjta janë kafe arabike. Dhe këto për shembull ndoshta mund të jenë një mono origin
ose mund të jetë një misheluar, mund të jetë një kafe specialty, të cilat ato kafe janë shumë cilësore. Pra janë të certifikuara me atë lloj emërtimi, specialty coffee. Pra kjo është një nga mënyrat për të kuptuar se sa kafe cilësore është. Në qoftë se lexon diku specialty coffee, atëherë do të thotë që është një kafe shumë me kualitet të lartë. Dhe këto sigurisht kanë edhe çmimin mbrapa. Okej? Për shembull, 1 kilogram kafe, le të themi, që kushton jashtë ose këtu në Shqipëri 25.000 lekë të vjetra, një kafe specialty do kushtoj 25.000 lekë të vjetra një gjysmë kilogramsh ose 300 gram. Pra aty kuptojmë se sa cilësore janë. A mund ta dallojë një konsumator i thjesht një kafe cilësore? E kupton shumë kollaj nga mënyra se si e prezanton pronari që ka ambientin. Ose vetëm nga shija, e dallon? Nga shija po. Sigurisht kafet cilësore janë gjithmonë të athta. Nëse harrin një konsumator të kuptoj se çfarë është e athta dhe e hidhura dhe harrin ta dallojë ose ta ndajë këtë gjë, atëherë e athta është gjithmonë më cilësore. Çfarë duhet të kërkojmë kur hyjmë në një lokal dhe porosisim një kafe të mirë? Gjithmonë kafja varet tek vetë konsumatori se si e pi atë. Për shembull, unë nuk mund të hyj në një lokal dhe të them më bëj një kafe. Unë do hyj në një lokal dhe do them më bëj një kafe të shkurtër. Do ta theksoj atë gjë. Dikush që e pi kafen gjysmë filxhani, do duhet ta theksoj atë, që të ma bëj gjysmë dhe mos ma tej kalo ose mos ma bëj më të shkurtër. Sigurisht më e shkurtër gjithmonë është më e mirë, por një person që do të zgjohet, do duhet ta konsumoj atë të plot ose gjysmë filxhan. Si shpjegohet që në Shqipëri të gjithë porosisin thjesht një kafe, ndërkohë në vendet të botës porosisin cappuccino, kafe latte apo gjëra të tjera? A mendon dhe ti se ka të bëjë me çmimin? Nuk e di. Se unë mendoj që ka të bëjë me çmimin. Pra nëse një kafe bën 100 lek, 80 lek, një cappuccino do bëj automatikisht 150-180. Varësi të vendeve të ndryshme. Pastaj ka dhe një gjë që ka raste që njerëzit mësohen me kafen pa qumësht. Mësohen me atë, si ta them, me atë filxhanin e vogël përpara dhe nuk e duan ta ngatrojnë me shije të tjera, me qumësht ose me shurupe të ndryshme. Pra ka disa njerëz që i preferojnë në këtë lloj forma. Cila është tendenca më e re në botën e kafes sot? Tendenca më e re është specialty coffee. Pra kjo ka bërë ndryshimin deri diku, por ka një problem sepse po gradualisht po heq atë titullin e espresso italiano. Pra në momentin që kemi një kafe që quhet espresso dhe ka zanafillën origjinën nga Italia si kafe, atëherë këto specialty coffee, këto avash e eliminojnë këtë pjesë dhe po krijojmë një grup njerëzish të cilët nuk duan më atë kafen klasike, tradicionale në Italisë, espressin, por duan diçka ndryshe. Pra duan atë filxhanin të jetë i rumbullakt i madh, të ketë më shumë sasi brenda uji, të ketë më aromë, të bëjnë fotografira, të bëjnë video, pra kjo ndryshon komplet mënyrën e konsumuarit të kafes. Tani për kafen folëm boll. Tani dua të kaloj pak tek ti. Për te ekspresit të kafes, kush është Mario? Mario ja, jemi këtu sot. Ky që je. Ky që jam, i ftuar i jot. Për te kësaj mundohem të jem njëri i thjesht, me këmbë në tokë, të mos të na marrë mendja erë. Dhe e para punës punoj non-stop, jam gjithë ditën aktiv. Nuk e humbas kohën time për gjëra koti, gjithmonë studioj për pjesën e punës që bëj. Kam çik hobi pak motorat, aty shkarkoj energji tek qija, që thithim gjatë ditës. Një xhiro mjafton që të eliminoj disa prej tyre. Cilat janë zakonisht energjitë negative që merr gjatë punës? Atë e pash kur më zuri dhe mua Covidi si disa njerëz të tjerë,
vëra re një diçka që ndikoi shumë në çështjen dhe në shëndetin psikologjik timin, që do të thotë. Kudo që shkoja, kisha probleme. Që do të thotë vija në një lokal. Në kohën e Covidit, gjithë pronarët e lokaleve jepnin gjithsekush atë versionin e vet. S'kemi punë, s'kemi lek, kafja është e keqe, stafi nuk ashtu, vjen ai, vjen ky, pra të mbushnin me energji negative gjatë gjithë ditës dhe kjo ndikoi për keq në shëndetin tim psikologjik atë periudhë. Dhe prandaj u mundova me ndihmën e disa ekspertëve të fushës që të eliminoja disa prej këtyre gjërave. Pra të hiqja me një anë të gjithë pjesën e negativitetit që unë merja nga puna dhe nga profesioni që unë e kisha me kaq shumë pasion dhe me dashuri të madhe. Dhe ja harrita qëllimit, e sistemova deri diku dhe ja ku jemi sot, shëndosha mirë. Cili ka qenë momenti më i bukur i këtij rrugtimi? Momenti më i bukur i këtij udhëtimi është kur ti harrin bësh i njohur tek njerëzit, të respektojnë për punën që bën. Këtu ku jemi tani bashk, pra është një nga faktorët kryesor, është udhëtimi i bukur. Pra këtu ku jam, prej udhëtimit të bukur. Pra kjo është ajo që më ka bërë që unë të vazhdoj dhe më tej, në shpërndarja e informacionit. Kjo është një gjë shumë e bukur. Kur të dëgjojnë disa njerëz që ti ke përpara dhe të dëgjojnë me vëmendje, kur ti shikon pastaj që ata njerëz që ti ke mësuar se si të bëjnë një kafe të mirë, se si të bëjnë një kafe cilësore, ata e bëjnë më tej, kjo është një nga gjërat më të bukura dhe më me si ta them me një nuancë shumë të fortë dashurie brenda për këtë punë që bëj. Pra kjo më ka bërë që unë të vazhdoj akoma dhe më tej. Po sfida më e madhe, cila ka qenë për të arritur deri këtu ku je? Sfida më e madhe është koha. Pra ti eliminon çdo gjë dhe merresh vetëm me këtë. Pra unë në këtë rast ja marr vetëm me profesionin. Dhe koha sigurisht nuk kthehet më pas, por në fundit ka dhe një feedback pozitiv, e cila siç e shikoj dhe unë vet, kjo koha ka marrë një diçka pozitive. Pra jam këtu ku jam. Më respektojnë njerëzit dhe është një gjë shumë e bukur të respektojnë njerëzit. Dhe titulli që ti merr në jetë, do lësh diçka pas. Tani unë doja një këshill nga ana jote për të gjithë të rinj që duan të ndërtojnë një profesion nga pasioni. Ndërtimi i pasionit ose ndërtimi i profesionit nga pasioni është ky. Pas pune. Pra, nëse ti je në punë 8 orë, atëherë të njëjtën gjë bëj edhe pas pune. Pasi mbyll 8 orashin, mos shko të pish kafe dhe në shtëpi, por lexo, studio për punën që bën. Për atë pasion që ke. Dhe do shikojnë të gjithë frutet të cilat do të dalin më vonë dhe do jenë kaq të ëmbël dhe kaq të mirë sa kush punon pasionin e tij nuk punon asnjë ditë. Kjo është logjika. E ka thënë dikush tjetër, por ja që e përdorim edhe në ditët e sotme. Nëse bën punë pasionin, nuk punon më asnjë ditë. Pastaj je për qef. Dhe puna që unë bëj sot është kjo. Unë pi kafe për ditë dhe në fund të muajit unë paguhem. Sa bukur. Bukur. Po kafen më të mirë kush e bëjnë, femrat apo meshkujt? Kafen më të mirë e bën ai person që i jep dashuri atij produkti. Nuk ka emër mashkull apo femër. Si i jep dashuri atij produkti? Dashuria është merresh me të. Pra, buzëqeshje, ti je social, të mikpresësh njerëzit, hospitality domethënë, dhe më e rëndësishmja është që kur të vinë njerëz, ti të gëzosh. Dhe jo të kapi ankthi dhe paniku dhe thuash o bobo erdhën njerëz. Jo, të buzëqeshësh në momentin që të vinë njerëzit. Kur dikush të vjen dhe do konsumoj diçka nga duart e tua, atëherë jepi maksimumin e mundshëm të energjisë tënde pozitive atij produkti që do bësh. Dhe kjo është një gjë shumë e rëndësishme. Dhe prandaj kemi restorante, kafe që ndallojnë njëra nga tjetra. Me recetën një lloj, akoma dhe brenda
brenda llojit. Pra edhe në të njëjtin ambient, dy persona e bëjnë komplet ndryshe një produkt nga tjetri. Si për kafet, ashtu edhe për restorantin. Pra kjo është e gjitha se si duhet një njeri të sillet nëpërmjet që të japi energjinë pozitive. Cili është komplimenti më i madh që nuk e ke harruar, që të kanë bërë për kafen? Kam qenë në shërbim në fakt, kam qenë në një ishull të Greqisë. Komplimenti më i madh ka qenë një bakshish prej 30.000 drahmish atëherë, që të bie diku 75 euro për një buzëqeshje, sepse ishim një staf që vetëm qeshnim. Dhe ka qenë dikush nga vendet e Skandinavisë që tha, të lutem, tha, një buzëqeshje, ta këtu, kjo është fatura, na lekët, të tjerat janë të tuat. Pra kjo ishte një nga gjërat më të bukura që edhe mbaj mend dhe nuk e harroj asnjëherë. Dhe kjo më ka bërë që gjithmonë të jem i qeshur dhe social në punën që kam bërë. Për të marrë bakshishe? Jo, s'ishte për bakshishin. Shiko, kur punon kamarier, asnjëherë s'punon për rrogën, për bakshish punon. Por nuk ishte shërbimi i tepëruar me ato, se të gjithë e kemi ngrënë një shërbim të tepëruar. Po, patjetër. Kurse ajo ishte thjesht një fizionomi. Dhe kur dikush të thot buzëqesh një herë dhe ti buzëqesh dhe të jep një bakshish, do të thonë që ai është kënaqur me gjithë atë që ka pas përpara. Tani të kalojmë tek rubrika që do përgjigjesh për 3 sekonda. Për 3 sekonda ama. Ekspres apo cappuccino? Ekspres. Kafe në mëngjes apo pas? Espresso. Espresso. Kafe në mëngjes apo pas dita? Filloj që në mëngjes. Kafe vetëm apo me shoqëri? Vetëm edhe me shoqëri. Njëron? Vetëm. Një vend ideal për një kafe? Buzdetit. Shija më e veçantë që ke provuar? Santander, Kolombia. Një gabim që njerëzit bëjnë me kafen? Që edhe sheqer. Një person që të ka frymëzuar? Nuk kam. Një fjalë që të përshkruan? Ekspert kafeje. Nëse do zgjidhje një kafe për ta përshkruar veten, cila do ishte? Nëse? Do zgjidhje një kafe për të përshkruar veten, cila do ishte? Kolombia. Bjonda apo bruna? S'kam preferencë. Dit apo nat? Dit, se nata nuk ngopëm. Dit. Dit. Det apo mal? Det. Tani 3 fjalë që të përshkruajnë ty personalisht, jo si ekspert kafja. Pozitiv, social dhe nuk jam person në fakt që nuk e kam atë zmirën brenda. Pra, njeri me këmbë në tokë. Modest. Modest. Tani unë kam një pyetje për të gjithë të ftuarit pasi mbaron intervista. Emisioni quhet Vibe. Çfarë vibe të dha ty emisioni Vibe? Mendoj se ky vibe ka filluar që parë dhe sigurisht jeni shumë pozitiv. O, edhe një pyetje të fundit. Po. Të ka ngacmuar ndonjëherë ndokush? Për mënyrën se si bën kafe, ndonjë vajzë të të afrohet, vetëm se të ka para ty banak, se ju barisat jeni pak shumë. Nuk më mbaj se nuk kam qenë asnjëherë i vëmendshëm te kjo pjesë. Më gënjeve pak, po s'ka gjë. Më gënjeve pak. Të gjithi kanë këto, si i thonë, ngacmimet as nuk e vën diskutim. Do me thënë ke pas. Sigurisht kemi pas, po. Të falenderoj shumë. Ishte Shqyre mbyllë me kaq. Jo, po nga që je i prerë, që ke shumë i prerë të pjesa e jetës personale, e ta quajmë personale është. Shiko, unë jetën personale e kam të gjithë të lidhur me punën, prandaj. Çdo moment i kohës time është i lidhur me punën. Akoma dhe ditët e diela që janë pushim, unë prap i kam të lidhura me punën. Bravo. Edhe një detaj që edhe kur shkoj me pushime, nuk më lën rehat. Je prap. Hajde, ktheu na tregon një gjë të re. Kështu që prap edhe në pushime e lidh me punën. Falenderoj shumë. Edhe për mua kënaqësi. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Na ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.